Jorgen Czedaj ka triumfuar në ringun e Crystal Palace në Londër duke u shpallur kampion anglis për moshën 15 vjeç në federatën ABA. Ai ka hedhur me knockout në raundin e tretë kundërshtarin David Price, që në dy raundet e para Çetaj ka ngulmuar duke sulmuar kundërshtarin dhe fituar raundet me pik. Ka mjaftuar një goditje e fortë me të djathtën e tij në mes të raundit të tretë, e cila shtriu në ring britanikun Price. Ati është dashur ndihma e gjyqtarit të takimit duke e mbajtur prej krahut deri në cep të ringut, ku është ulur i tronditur nga goditja e shkodranit Çetaj. Ishte një duel i bukur, kundërshtari goditi disa herë, por fatmirësisht nuk i ndjeva ato goditje. Për mua është një ditë e rëndësishme pasi kjo fitore është për blimin e stërvitjes dyvjeçare. U shpreh Çetaj për Top Channel menjëherë pasi ka zbritur nga ringu. Ndërsa trajneri i tij Dave Fazi i gëzuar nga fitora shpreh se Jorgeni ka shumë gjasa të ndeshet pas tre javëve në Edinburgh të Skocisë në aktivitetin e quajtur Box për 4 shtete, ku marrin pjesë Irlanda e Veriut, Anglia, Walesi dhe Skocia. Rekordi Jorgen Çetaj në 21 ndeshje është 17 fitore dhe 4 humbje. Është era e dytë që i ri shqiptar kurorzohet kampion Anglie. Për herë të parë këtë titull ai fitoi në vitin 2004. Nga arena e boksit në Crystal Palace për Top Channel, Muhammed Veliu.